po për fakt sepse ne duhet të lexojmë realitetin. Bëra Partizë Demokratike. Realiteti i Partizë Demokratike ka ndryshuar katërcisht brenda një arkukohor një vjeçar. U nis me kuota minore, ë, <të> ë ish sekretari i Partizë Demokratike për zoti Berisha në atë atkoh me një grup njerëzish të besuar rreth tij dhe sot dominon fuqishëm Partia Demokratike në masëm 80-90%. Zgjerjet lokale janë një test Uh, Kushtë do tjetë testi si pas meje uh, për, uh, për opozitën? Uh, testi për opozitën do tjetë kjoj, jo sa bashki merë, por kush janë kuotat e votave që merë uh, në, në rangë komptarë. Pra do tëtë votat e popullë, votat populore. Në qose, në gjukimin tim gjithmonë, kjo uh -huh. se ne harim në kuotën e 20-22%, unë besoj që bas dy vjetës, uh, pushteti orientohet prej së Pse? sepse ata njërës që sot nuk besojnë të kjo e djath, pra të këzoti Berisha, të arit drejtojë sërishë, këzoti Berisha dhe, dhe gjithë aleatët, dhe janë inert në i fa nuk janë aktiv. Në momentin që të shikojnë që opozita merë 20-25%, 22% e më të ebër, atërë ata do tjenë aktiv në zgjedhjet që vijnë, parlamentare. Dhe me këtë realitet që ndodhet Partia Demokratike, si e shihni përballë mazhorancës, përballë Tiranës, përballë A... Abelin Kolliçin, përballë Erjon Veliajt dhe Partin Demokratike në tërsi Shiko, uh, opozita nuk është ajo që ka qenë oh. uh, më parë, por para një viti, mm -hmm. po themi ne. Thuaj s'ka opozit, thuaj ishte e dobët, realisht ishte e dobët, mm -hmm. ishte momenti që sa oh. pati uh, partia e fort. konflikti përënda. Sigurisht që ishme fort, sigurisht që ka një opozit njërë. E rëndësishme që ka një opozit, po themin e artikulojë gjdo problem që qëtësojnë qytetarët, pjo shumë pra, kjo shumë e rëndësishme. Por së të shkjo opozit për balë për shtetit? Uh, unë këthem që është dominuse, sepse është kjo problem. Problemi është që ka njërës ende i nërë që ende nuk e besojnë pra. Njërësit, uh, sh, shiko, njëri u është interesante, njëri është një, një qënje që, që orientohet psikikisht, dhe kryësisht prej fuqisë për shtetit. që në këtë kontekst, duhet të them që Uh, Njerëzit që janë i nërtë, pra që nuk besojnë, do të orientohen nesër në basë këti 22% që unë themë është opozita, që kytet 8% që që ngelet për të athyrë, uh, rikuperohet gjatë dy vjetve që vinë me një opozit solide, uh, e që Zotë Berisha është, uh, është, është i taletuar për të bërë, me fjallë duhet të thënë. Uh,